Edhe pse moti me shi, Loriku dhe jetonin nga Shkupi u nisën sot me bicikleta në drejtim të Elbasanit, për të përkrahur kombëtarin e Shqipërisë që të triumfojë në takimin me Serbinë dhe për herë të parë të siguroi pjesëmarrjen në Evropianin Franca 2016. Nuk na pengon as të ftohtit, meqë siç thon ata, do të bëhet shumë nxeh në Elbasan Arena, ku shqiptarët e bashkuar nga të gjithë trojet janë për krah futbollistëve për një fitore të madhe. Jetoni dhe Loriku do të kalojnë më tepër se 240 km me bicikletat e tyre për të bërë pjesë e ndeshjes Shqipëri-Serbi. Ata vlerësojnë këtë sfidë si historike, por vetëm Loriku arriti të sigurojë biletën e ndeshjes, përderisa Jetoni do të ndjekë këtë sfidë përmes ekranit televiziv. Do me thanë, unë e Jetoni ciklizmin e kemi si rekreacion, po kësaj radhe shfrytëzum datën 8 tetor, një ditë para të nisemi për Elbasan, shkaku se ndeshja ka një simbolik të madhe për shqiptarët, rëndësia për kombëtarën është shumë e madhe në rast të fitores. Shpresojmë në fitore, ajo është qëllimi jonë kryesor që shkojmë, ta shohim kombëtarën të fitu. Solidarizohemi me gjitha ta shqiptarë që nuk arritën gjejnë bileta, për fat të mirë timin dhe të keq të Jetonit, unë sigurova bileta ngeli pa bilet, po do ta përcjellë ndeshjen përmes ekranit televiziv. Po si qëndroni me rezerva, keni marrë rezerva ushqim? Rezerva ushqimore nuk kemi me vete, mirë po ka mjaftushëm popa benzines rrugës që mund sigurojmë diçka për të ngrënë, po 2-3 orët e para s'bojmë pauza, jemi të ushqim mirë deri në Tetovë ose Gostivar, varësisht edhe prej kohës. Pastaj për defekt diçka më serioz nuk besojmë të kemi, bicikletat i kemi përgatitë mirë, servisume, po në rast se ka ndonjë defekt kemi do pjesë që mund t'i rregullojmë vetë. Në qoftë se është ndonjë defekt më serioz, shohim si ja bëjmë. A ndjeni fizikisht gati për këtë sfidë? Fizikisht gati jemi, nuk është të radha parë që marim në një rrutë ma gjatë, do me thonë kemi pas marshuta tjera me bicikletë edhe ma gjatë ase kjo, me gjitha të jemi të gatshëm fizikisht edhe jemi përgatit fizikisht për hirtë vërtetës, ma gjatë kohë. Jetoni po është u shprejeti gatshëm të përbaloj këtë rrugëtim, a i me flamurin komtar dhe me plisin në kokë për televizionin tonë sqaron se kilometrat nuk e friksojnë atë, a i bashkë me Lorikun edhe më parë kanë realizuar udhëtime të tilla. Dhe unë edhe Lorikun tjetë gati, nuk e kemi bo vetëm njerë këtë rrugë, kemi bo 2-3 erë kemi marrë edhe disa rrugë tjera në dibër e së rrugë, dhe këtër mendojmë të ndalimi në Elbasan, ta me palojën futbalin, edhe mendojmë të fitojmë, edhe shpresojmë fitojmë ne. Për plizën që mos ju bjerë nga koka, si dhe si dhe sigurojnë se do të ketë na i frymë diçka? Jo, po i ka dy krena, nuk bjerë nga koka. Këta dy të rinë undaluan edhe nga policia Maqedonase, por nuk u penguan që ata të udhtojnë drejt Elbasanit, duke ju uruar rrugë të mbarë dhe me shpresë se rezultati i ndeshjes Shqipëri-Serbi do të jetë i favorshëm për ne, Loriku dhe Jetoni vazhduan rrugën në drejtim të Strugës e në postaj Pogradecit e Elbasanit.